الله إلى توار ثوت فاعلم أنه لا إله إلا الله دي سنوكا تعرور متدريت بروش الله كي آيات ترغون سا نريو اكا دتير كي تا دي سنوكا تعرور متدريت بروش الله pra duhet që njeriu të njohë kuptimin e fjalës la ilaha illallah. Dhe ky është një nga kushtet e fjalës la ilaha illallah. Të di njeriu se çdo të thotë kjo fjalë. Ka musliman që e thon fjalën la ilaha illallah, por nuk e din çfarë kuptimi ka ajo. Ka që e thon nga tradita. E ka dëgjuar babain, e ka dëgjuar prindrit, ka dëgjuar gjyshin dhe gjyshin thon fjalën la ilaha illallah dhe e thot ashtu siç e kanë thënë ata, por nuk e di kuptimin e saj. Ka musliman që e thonë fjallën la ilaha illallah, por i japin një kuptim jëtë plot. Për shemë thot, la ilaha illallah dhe të thot, nuk ka krijues tjetër përveç Allahut. Kjo është sakt, por nuk është ky kuptimi i plot i fjallës la ilaha illallah. Fjalla ilah dhe të thot i adhuruar, dhe të nëjë që adhuruhet. Adhuruhet me bindje, rrulje, dashuri, frikë, shpresë. Mështetit e ka i, frikë për ti, në shtrim dhe i ti, dashuri për ta, me lutje, adhurojmë duke ju lutur, me namaz duke u falur për ta, duke prej kurban për ta, e tjerë. Kjo është i adhuruar, e adhurojmë, kryemi ibadete për ta. Kështë i la ilaha illallah dhe të thotë nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Allahot. Më patërshim kjo e përmban faktin që kryu si vetëm është Allahu, Zoti vetëm është Allahu. Kjo fjalë e përmbanë të gjë. Mirë, po kjo fjalë tregon që adhurimi i përket vetëm Allahut, të askujt asgjë tjetër veç tij. Prandaj themi, kur përkthejmë fjalën la ilaha illallah, nuk ka të adhurojmë të drejtë përveç Allahut. Askush dhe asgjë tjetër përveç Allahut nuk meriton të adhurohet. Nuk bën dhe nuk vlen që njeriu të adhuroj një statuj, një idhull, një melek, një dërguar, edhe pse melekët janë krijesa të mira dhe të afruar tek Allah. Të dërguarit janë krijesat më të mira. I dërguar Allahu Muhammed al-Sallam është njeriu më i mirë, është krijesa më e mirë. Megjithatë, nuk vlen të adhurojmë të dërguarin e Allahut, se është krijesa e Allahut, është rob i Zotit. Shumica e njerëzve kanë devijuar duke adhuruar të tjerë përveç Allahut. Ademi alayhi salatu wassalam dhe 10 shekuj pas tij kanë besuar një Zot dhe kanë adhuruar atë vetëm, por kanë adhuruar Allahun vetëm, pastaj lindi shirku. Dhe qoj Allahu i lartuar në poblën e Nuhut, poblë i parë që ranë shirkë, se poblën e Nuhut. 10 shekuj pas Ademit, a.s. lindi shirkë, yri i devijimit. Dorën njës nga rrugë e drejtë. Filluan të adhuronin statujat, përmendoret e njëzët mirë. Edhe Allahu i lartuar dërgoj Nuhun, a.s. që t'i fton të në të uhid. Dhe vazhdojnë të regimi. Tere, ka njerëz që nuk i japin kuptimin e saktë fjalës la ilaha illallah, janë ata kelamistët, ata filozofët që hynë mes muslimanëve dhe kanë drejtuar shkollat fetare në shekujt e fundit, Esharit, Maturidit, këta nuk e shpjegojnë saktësisht fjalën la ilaha illallah. Prandaj duhet me urrit nga devijimi i tyre. Ata kanë shumë devijime, por një nga devijimet e vëlla është edhe ky që nuk i japin fjalës la ilaha illallah kuptimin e saj të vërtetë. Dhe nuk arrim përse njëzit kuptojnë që tu është la ilaha illallah dhe thotë adhurosh Allahun vetëm dhe gjitha adhurimet, gjitha ibadetet i kryesh për Allahun subhanahu wa ta'ala. Thotë Allahun Kur'an, dhalika bi anna Allahu huwa al-haqqu wa anna ma yad'una min dunihi al-batil wa anna Allahu huwa al-aliyyu al-kabir. Kjo, sepse Allahu është i vërtetë, pra i adhuruar i vërtetë. Nërsa ata të tjire t'i adhurojnë përveçti, janë batil, janë të pavlerë, janë të kotë, nuk meritojnë që t'adhurohen. Pa enë Allahë hu el aliju el kebir, dhe se Allahu është më i larti dhe më i madhi. Subhanahu wa ta'ala. Atëhere, edhe argumentet dëshmonë që kuptimi fjalës la ilaha illallah është, nuk ka të adhuruar të vërtet përveç Allahut të lartuar. Nëse robi do thoshte të thjesht, nuk ka të adhuruar përveç Allahut, kjo nuk është e saktë. Pse se ka që adhurohen përveç Allahut, po jo me drejtë. Për shembull, janë adhuruar me lajket, i dhujtarët adhurohen me lajket, dhe kishin bënë statuja, gjoja në formë të me lajkeve, edhe pretendonin se me lajket ishin bija të Allahut. Dhe se kur lusnin me lajket ndërmjetësonin për ta tek Allahu. Ky ishte besimi kujt i paganëve, i dhujtarëve tek cilët u dërgua Muhamedi sallallahu alaihi wasallam.
i dërguar Allahut Muhammedit sallallahu alaihi wasallam është dërguar tek gjithë njerëzimit, por lindi dhe u zgjodh në mesin e tyre sallallahu alaihi wasallam. Kanë adhuruar profetët, për shembull krishterët adhurojnë Isain alaihi wasallam, kanë adhuruar statujat, idhujt e të tjera gjëra. Por gjithçka që adhurohet përveç Allahut është e pavlerë. I drejtë dhe i vlefshëm është vetëm adhurimi i Allahut. Kështu që ka që adhurohet përveç Allahut, por pa të drejtë. Kështu që me fjalën la ilaha illallah, ne pohojmë se vetëm Allahu meriton adhurimin dhe ne mohojmë adhurimin e kujt tjetër përveç Allahut. Domethënë mohojmë meritën e dikujt tjetër për të adhuruar. Elusallahu subhanahu wa taala. Që ta e bëjtë të dobishme këto që është përgoha. Allahu shpëlefet mira. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.